Ambasadori i ri i Gjermanisë në Maqedoni Thomas Robert Gerberi, duke folur për migrimin masiv të rinjëve jashtë vendit, theksoi se kompanitë të këtilla janë shembuj se si njerëzit të qëndrojnë këtu. Ai shtoi se nëse në aspektin politik disa gjëra ndryshojnë, si për shembull luftimi i korrupsionit dhe funksionimi i shtetit të së drejtës dhe i sigurisë, beson se shumë njerëz do të ngelin këtu. Ja, also ich freue mich sehr, dass das Vese Shari është një firmë shembullore dhe shembull që njerëzit të ngelin këtu mos të mendojnë për në Gjermani. Nuk është vetëm mungesa e perspektivës që njerëzit e lëshojnë vendin. Këtu njerëzit që punojnë nuk fitojnë shumë dhe kanë mendimin se në Gjermani do të fitojnë më shumë. Kjo për ne është mirë, pasi tregu i punës ka nevojë për punëtor. Mirë, po nuk është qëllimi që prej këtu të ikin dhe vendi të braktiset. Problemi tjetër është politika, nëse në aspektin politik disa gjëra ndryshojnë, si për shembull lufta kundër korrupsionit dhe funksionimi i shtetit të së drejtës dhe i sigurisë, besoj se shumë njerëz do ta besojnë këtë dhe do të ngelin këtu. Nga ana tjetër, pronari i kësaj kompanie Arben Abdurrahmani tha se është kënaqësi që bashkëpunimi me ambasadën në Gjermani vazhdon në mënyrë të shkëlqyer, ndërkaq sa i përket vitit 2017, ai theksoi se kjo kompani nuk e ka ndjerë pasojat e turbulencave politike që ka kaluar vendi. Ne kemi një bashkëpunim shumë të mirë me ambasadën gjermane, ku për çdo herë nuk kam munguar asnjëherë për krahja e tyre ndaj neve, dhe gjithashtu edhe në të ardhmen do të vazhdojmë po të njëjtin bashkëpunim me ambasadën e Gjermanisë dhe me ambasadorin e ri që na ka ardhur në Maqedoni para 4 muajve. Për kompaninë tonë në këtë drejtim, shkak i situatës politike në Maqedoni, do me thonë ne nuk kemi pasoja si kompani nga kjo politikë që nuk ishte në nivel. Përndryshe, dje në analizat dhe rekomandimet e Akademisë Maqedonase të Shkencave dhe Arteve, u tha se kriza politike në të cilën ka kaluar vendi ka ngulfatur ekonominë e vendit. Krerët e kësaj akademie i bën thirrje politikës që t'i largojnë duart nga biznesi.